Mëngjesin e supremtës pjestar të policis krijuan një perimetër sigurie të ndërtesa e qeveris. Disa rrugë në qendër të krye qytetit umbyllën pjesërisht dhe përkohësisht, ndërsa njësi të reagimit të shpejt me armë të gjata u panë po ashtu. Në ditën e dytë të vizitës së befasishme në Kosovë, shefi i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane, William Burns, u takua me kryeministrin Albin Kurti. Sikurse të enjtën në presidencë, edhe këtu, zyrtari i lartë amerikan qëndroi rreth 50 minuta. Nëpërmjet një kumtese, zyra e kryeministrit theksoi se vizita e Burns përfaqëson një moment të rëndësishëm historik në marrëdhëniet Kosovë-SBA. Ajo është dëshmi e marrëdhënieve të forta dhe të qëndrueshme midis dy shteteve dhe është një mundësi e artë për të thelluar bashkëpunimin strategjik për paqen dhe sigurinë në rajon dhe më gjerë. Krahas siç shkruan në kumtes, shprehje së përkushtimit për thellim të bashkëpunimit në fushat me interes të përbashkët dhe orientimit të palëkundur euroatlantik. Kryeministri i foli shefit të CIA-s për rritjen dhe zhvillimin ekonomik. Me përfundimin e takimit në qeveri, drejtori i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane mbylli vizitën në kryeqytetin e Kosovës. Alianca me Shtetet e Bashkuara garanci për siguri, paqe e sukses, shkroi presidenti Javosa Osmani në njoftimin për takimin e një ditë më parë. Përveç pjesëmarrjes në dy takimet e drejtorit të CIA-s William Burns me krerët shtetëror, shefi i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Petrit Ajeti e priti atë në selinë qendrore. Paraprakisht, në kuadër të turit në rajon, Burns qëndroi për vizitë në Bosnjë e Hercegovinë dhe në Serbi. Në shkurt të vitit 2012, Burns kishte vizituar Kosovën, atë kohë në cilësinë e zëvendës sekretarit të shtetit në administratën e presidentit Barack Obama.